Qytetarët shqiptarë të Kosovës dhe Luginës së Preshevës nuk kanë nevojë të aplikojnë për leje pune për të punuar në Shqipëri. Ky është një vendim i qeverisë që u bë publik nga ministri Erjon Veliaj. Nga sot e tutje, të gjitha ata qytetarë të Republikës Kosovës nuk kanë nevojë as të paraqiten, as fillojnë një proces burokratik aplikimi për leje pune apo për certifikata të regjistrimit për punësim, duke qenë se VKM-ja sotme ja ofron këtë mundësi për të punuar në Shqipëri, në Republikën e Shqipërisë, çdo shtetasi kosovar. Pika e dytë e vendimit të Këshillit të Ministrave është se kjo e drejtë tashmë është edhe për gjithë qytetarët e Luginës Preshevës. Një tjetër vendim i qeverisë është ai që ul vlerën e qarkullimit të librave, revistave dhe botimeve të tjera për blerësit në Kosovë dhe Shqipëri. Qeveria shqiptare ka vijuar me miratimin e një tjetër marrëveshje midis të dy qeverive, lidhur me heqjen e tatimit mbi vlerën e shtuar për librat dhe artikujt e përafërt me librat. Sipas ministrit, tashmë libri në të dy vende do të qarkullojnë në një vlerë më të ulët.